Ju thoni që, njënit Almën edhe bashkëshortin e saj, edhe si fityr, si figura. Bashkëshortin, po, Almën e kishe harruar fare, kishe 2 vjetë që se kishe atakuar. Aha, po bashkëshortin nga? Jetoni të afër, jeton të qëndron të afër, kishte biznesin aty? Në pallatin ku unë jetoj, a ka patur prej një vite sa një biznes. Po. Në cilash. Dhe kishim një përshëndetje çdo ditë, si thon. E kuptoj. Edhe nëse do të sillte bashkëshorten e tij pranë jush për një vizitë, besoj që do të kishte qenë në terma mirëbesimi. Si një person i njohur. Edhe nëse nuk do ta sillte, edhe nëse të paktën do të kishte ka patur as konfidencë me mua sa të thoshte që e kam këtë hallë si më ta zgjidhim. E kuptoj. Sepse jo gjithmonë pacientët pranojnë vizitohen me dyshinë e tyre. E kuptoj. Doktor, a ndikojnë persona të jashtëm në rëndesën e një gjendje psikologjike? Gjithmonë situata ambientale, marrëdhëniet ndërpersonale, sidomos në familje, janë shumë ndikuese. Janë ndikuese. Ne, kur kemi një rast të tillë, shohim që këtë person kush e rrethon. E kuptoj. E rrethon njerëz me kujdes, me dashuri, apo janë njerëz papërgjegjshëm, apo njerëz apo mungojnë fare. Ne kemi shumë pacientë që nuk kanë fare kujdes familjar dhe gjendja e tyre shkon jo mirë me kalimin e kohës. E kuptoj. Doktor, po në cilën psikoz njeriu mund të arrijë deri në atë pikë sa që nuk e njeh fëmijën e tij dhe mundet të edhe ta sulmojë?